Ylli, ti thua zero sheqer, por ti ushqesh me fruta. Atëherë ka një dallim midis sheqerave. Ka sheqer të përbërë dhe sheqer thjesht. Sheqeri thjesht është glukoza dhe fruktoza dhe galaktoza. Kurse sheqerat të përbërë janë gjithë sheqerat në bazë amidon dhe sheqerat e shtuar. Këto industriale. Ato nuk bëhet fjalë fare, pasaj që ato janë përbërë, po që nuk janë përshtatshëm për organizmin. Truri punon vetëm me glukozë. Dhe pa sheqer, pasi pa fruktozën, pa glukozën, trupi nuk funksionon mirë. Energjinë që do ta marrë njeriu. Pra e do edhe karbohidratin sepse shpërbëhet në jo, karbohidratet e thjeshta për shkak fruktoza nuk shpërbëhet, por është thjesht i shpërbërë, është element mono, monosakarid, edhe ai përdoret direkt në organizmin bilës edhe pa insulin. Ka një kuptim të gabuar nga Afrika nga sheqeri dhe në sheqer kanë futur dhe fruktozën në përgjithësi. Studimet ose po themi në mënyrë të pavullnetshme ose të vullnetshme, mendoj se të vullnetshme se nuk është se një shpitje e madhe që të kuptosh se çfarë është fruktoza. Po për ta bërë atë për ta futur në një thes, po themi gjithë problemet e sheqerit. Edhe fruktoza futet tu. Fruktoza është sheqeri më i mirë që mund të përdori njeriu. Mund të konsumosh sa të duash, sa fruta të duash. Konkretisht konsumoj sipas te fruktivet. Unë vetë dhe ata që kam rreth e qartë konsumojnë fruta. Po. Jo, e kam fjalën. Pra, një mol, një banane, pra duhet të të vajë me sasi apo mund të konsumosh sa të duash nga kjo fruktozë? Sa të duash dhe vetëm me stomak bosh. Është e rëndësishme. Mund jo ti përzihesh bash, se ndryshe kthehet në alkool pastaj sheqeri frutave në organizëm. Nëse përzihet me çfarë? Mund të kthehet. Do kisha një ndërhyrje të vogël për zotin Ylli. Po.